Mirëmbrëma të gjithëve, jemi rikthyer si çdo të hënë në televizionin shtat, në majtas jo djathtas, jam së bashku me Shkodranin, mirëmbrëma Shkodran, mirë se jemi rikthyer në emisionin tonë. Edhe pse kësaj here në fakt jemi pak të trishtuar si unë edhe Shkodrani, pasi kemi humbur fatkeqësisht në orët e para të mëngjesit sot kolosin e madh të letrave shqipe Ismail Kadaren, një ndër shkrimtarët e mi të preferuar, me sa di edhe një ndër shkrimtarët e tu të preferuar apo. Po, gjithsesi, shkrimtari i madh dhe jo vetëm shkrimtar. Si e morë lajmin, a u mërzite? Po. Po, le të themi të drejtën po, edhe pse normalisht ndikja kjo është e natyrshme, ishte në mosh, po disi u duk se u mbyll kështu një dritare e kulturës, një dritare e letrave shqipe. Edhe u mbyll gati një kapitull i shqiptarëve në përgjithësi. Saktësisht na blidhen me Kadaren, e kemi kështu prej bankave shkollore, pastaj mbetet i pazëvendësueshëm përgjatë krejt jetës, disi. Ka shumë vepra, se cilën më të mirë se tjetra. Nuk mundem mos të pyes cila është vepra jote e preferuar. Po të shem Pallati i ëndrave. Edhe për mua të do. Pallati i ëndrave është e preferuara. Po, atë në shfirmi ndo. Është shumë të vështirë, e kam shumë të vështirë. Tash që po e rimendoja, ok, ndoshta Pallati i ëndrave, por ka edhe vepra të tjera që kanë një rëndësi të veçantë. Secila ka diçka të veçantë, është edhe pritje. Por një nga gjërat që do t'i mungoj padyshim letërsisë shqiptare është gjenialiteti i tij për të krijuar fjalë dhe për të cilë fjalë të reja në fjalorin e gjuhës shqipe. Po çështja ka bë. Padyshim kjo është, besoj kjo do jetë një ndër gjërat që do t'i mungoj pasi vije të re dhe ndihet mungesa e shkrimtarëve të ngjashëm të tij. Mirpo është një shkrimtar i cili ka sjellë edhe shumë debat si në Shqipëri edhe në Kosovë gjithmonë. Fatkeqësisht ka sjell debat edhe pas ndarjes së tij nga jeta, gjë të cilën unë mendova se ne shqiptarët do të tregoheshim superior dhe do ta tejkalonim. Një miku im kishte shkruar një status shumë të mirë, cilin doja që ta huazoja pak a shumë, po i përmbledh fjalët e tij që thoshte që Shqipëria dhe shqiptarët do të njihen shumë vende të botës, kryesisht edhe për shkak të veprave të Ismail Kadares, ndër të tjera edhe për shumë të përkthyera në shumë gjëmë, ndërsa shqiptarët në memorin e Kadares do të ngelen si ata cilët mblodhën 40.000 firma duke ja drejtuar Komitetit të Nobelit për të mos i dhënë çmimin e Nobelit Ismail Kadares, që është fatkeqësisht ana e errët e neve shqypeve, ha? Është vërtet apo shumë, jo? Pak a shumë. Dhe kjo u përkthe edhe në një editim që unë e vura re, kishte kohë në fakt që shikoja në Wikipedia, mirë po sot, edhe pse e kam edituar disa herë, u rikthye, dhe e kemi në materialin e radhës, ishte një editim që i bëhet her pas here Wikipedis për shkak të disa materialeve që e kritikojnë Ismail Kadaren kryesisht për referimin që ai bën periudhës otomane në Shqipëri, ku mati është quajtur për disa deklarata të tij si islamofob. Po. Si ke parë ti këtë? Edhe ke parë disa, kishte edhe njerëz që ishin të lumtur që nga këta ekstremista islamistë. Po, flasim për një grupacion radikal, të cilët bënin fest vetëm Kadaren, po edhe figura të tjera, kombëtare, i kanë ataku në momente të ndryshme, qoftë për shkak të përkasisë tyre fetare, qoftë për shkak të deklaratave. Po, nuk lanë njëri në Tereza Skënderbeu Kadaren. E kanë gjithë dritare për debat të mbyllur, janë grupacion komplet irracional, unë përpiqem mos me i marë seriozisht, edhe nuk i marë realisht, sepse vepra, dhe më një libër të Kadares, ose një poezije Kadares, vlenë ma shumë se sa keq ka thojnë ata për qatë këtë jetës tyre. Kështu që nuk e marë shumë seriosisht, e ti që ka tendencë me e portretizu si islamofob, nuk ka qenë një islamofob, ka qenë njëri që ka përvacu një bëtë kuptem të ti, i cili normalisht kanë gjallë debat, po fundja këtë do të apeni intelektual. Jo, si me thonë, të rinë një kafeni, po të ngjallë debat, të ngjallë diskutim shoqëror, kjo na duhet. Neve i shprehim këshillime familjes, së madhit Kadares, sidomos vajzës së vet Bestianës, cilën e përqafoi, dhe gjithë shqiptarëve, dhe gjithë lexuesve për më tepër të Kadares. Një intelektual tjetër e kisha unë
Ti zonja Bravo, ti zonja Bravo, je po ashtu e një orë për të nëzitur debat, shkoj me një material që zonja Bravo ja kom djerë me zarë, sepse kom qef zonja Bravo me po në siklet, kur përbalot me këta panelistet e tjerë të presingut, qoftë me panelistet e përhershëm, qoftë me këta të përkashmit, nëse ka regjia gati me zërë të alëshaj, Kur të shoqë jem? Në Gjermoni ka ose në Amerikë, po ka media në Amerikë që jepon opozita dhe jepon qeverinë mërë. Ta qënë të shpia një parti politike. Këta më thërë mu, ka... Qiko, kërë merë fjallën, të pak në thuaj në një gjërë të madha. Jo, jo, kur ma ndërprej mua për të thëmë këtoj gjëra. Kur të shoqë jem? Në Gjermoni ka ose në Amerikë, ndërpreje, po ka... Më thëtë mërë, i thëtë levës mua, gjithve neve. Po, dëgjova. Më e bukra mërë. Po, pra, e po e kam dëgjuar kolegën. Sa e zënja Bra nuk kënë TikTok, ti, njeri mu përplasë që me njerë. Fiks, ta mamë, nuk e kuptoj edhe unë. E këshim lën këtë punë, këshim bo lek të dy TikTok, a ikim, qo. Me hi mu përplasë si klevja me dhe. Dhe të fëtë, ta mendojmë këtë, sinqerisht. Këshu neve në mëra pas të kena, do vazhdojmë të mbenet e mi shok? Që vene me shaj, kështu se kam problem. Edhe pa TikTok. Edhe shkon, po qeveria ta shkan dërmoni si veprim. Si mendoj una që ndoshta mund të janë në mëra pas të kena këta të PSD-s me vetë vendosë janë. Kë vërësish? Që imagino për shumë që kjo e gjitha tjetë një teatr. Yes, mësë që është teatr. Mimi, e di, jam i duke bërë humor, por imagino për një moment, do kështë që ngë gja. Për ndryshe të rrim të TikTok, zonja Bravo, si e pa vendimin e qeverisë për ta mbyllur në institucione, për ta ndaluar në institucione. Shiko, unë nuk kam problem me vendimin, vendimi është në okej, edhe unë mora vesh madi që kështë shumë vëndet botës që nuk lejojnë në përgjisi rjetet sociale në institucionet publike. Pra nuk që ditë shka si risi, nuk që e Kosova e vetme, unë kam problem me mënyrën se si serviret, gjithmonë këj lajmë, dhe sidomos se si serviret këj lajmë kur ka një boshlëk, një hendek të mas, të lajmeve të tjera që ne do të na interesoni, duke qënë se erdi vera, kësha pas dëshishë të shikoja lajme të tjera, të investimeve, të rrugve, që do dhe gje, o, e di shfar në fundit edhe një pishin publike, sigur të këshim bërë, të këshim qënë të knaqër në këtë vapë, 20 gradë në pishti. Po jo mënyra se si serviret këj lajmë është e... Zdi e stisur, e egzageruar, e fryr. E kom edhe një pytje, se më kujtu kur e përmane fjallin e egzagerem, edhe më duk që dëzdesha me diskutura, alesh këtë e më dhe spëtu me diskutu gjatë, vëqë shkurt, po më vini përgjigje jotja. Zgjede në Fransë, sigurisht ke po, fiturën në Le Penit, të majtit në vend dytë, në vend të drejtë Macroni. Si e për më bështetjen që e adha vëdvendusat e majtve? Po, shiko, e kam... U ko njerës problematik që kanë dollë dhe kunder intervenimit natës, përfëshri zotin Milan Show? E, shiko, ishte gogja, ishte si të zgjidje mes të keqes më të vogël, le të themi. Momentalisht e majta në Francë, fatkejsisht apo fatmirësisht për ne, fatkejsisht për dikët tjetër, është pozitive ndaj Kosovës. Në krasim me se sa konsiderohet negative, influenca e Le Pen ndaj Kosovës në arenë ndërkomtare. Nuk di sa është pozitive? Êshtë, unë thash krasimisht me atë të grupimit të Le Pen duket si kur është më pozitive. Pra ishte si të zgjidhje mes dy të këshijave, një e keqe me vogël. Si me zgjidhje mes Dimal Bashës dhe Mepit. Me mira do ishte që neve të mos këshim pas as edhe një qëndrim se në fund të ditës nuk është që... Kemi mi diskutu jo në ashme. Po, e, nuk është që na vuri njeri laku në fytë edhe në patitër do duhet që të... Spëdu më të lusha. Por edhe diçka tjetër që e kam vërre që më duket e mangët në analizën, sidomos kur vjen punat e këto zgjedhjet e europiane në Kosovë, që as një analizë nuk delë për shumë dhe të thotë që qetësohuni se as i gjë nuk do ndodhi, edhe pse Le Pen do vinë në pushtet, 99%... Nuk dieta do të vi. Shanset janë shumë të larta. Po shirë të laket në bo shumicën. Edhe nëse vjen, duhet që të qetësohemi, të një të narrativ të ngjashme ka pasur, edhe Gjorgja Meloni, ja ku e kemi sot që si letë si... Dëgjam, se do të disutuaj me shtatë korekt pas rëndi dytë. Për që ta së të isha me diskutu sot, për të me kalu ka sporti. A, se sportin. Do më shpikosh pare se të kalu qatë që pëndodhe aty me atë bluzën të ndërë. Regulloj pak që ta shikojmë këshu në kamerë.
Do të ishin atë mikrofonin se s'po të shikojnë. Po të ishte Anglia, që ishin me mikrofonin. Do të ishin tri kombëtarët e mia të preferuara në futboll. Po si ke zgjedhur këto? Këto janë shqiptarë, gjermani, amerikani. Na kemi Barceleta të shumëta me këta tre. Kjo është arsye. Gjithë fiton ky i pari. Po normal. Audin, këto dy gjithë herë një anë herë tjetër janë vanin e dytë dhe në tretë, po realisht shqiptarët kështu edhe në histori nuk është që kanë fituar shumë, po hajt. Materiali i radhës është Barcelet e gjallë. Barcelet, mim, e ka rogjë dhe kuj tjetër, për jamallën, tha ma shumë e ka thira në din lokaj, tha se sa profesorin në shkollë. Për të sjaruar për të gjitha ta që nuk e kanë parë, komentatori sportiv, Andin Lokaj, duket se ishte goxha interesuar, le të themi, tifoz i Jamalit. Zdi se i Barcelonës, pa shumë kritika për të thënë ky më mirë me komentuar të vë Barcelona në lojën e Zvicrës kundër Italisë sepse non stop komentonte negativisht. Shoqëse komenton Gjermani, Spanjë, se vetëm komentoi. Ama një lojtar nuk ja tha emrin sakt, njëri për atyre të Italisë, a di pse se ka një kështu ai nuk e di se sa i informuar e mora vesh në Twitter që ka një si përçmim për Serien A, nuk e ndjek, nuk e shikon, edhe kjo mangësi ju përkthye aty që nuk ua dinte emrat atyre. Hajde të kalojmë evropianin, se për evropianin. Edhe një gjë tjetër, ato duk interesante, mua më duk shumë e bukur, shumë shkurt do ndalem, vetëm një sekond. Gjermania bëri gati dy herë për ta gjobitur, një herë e gjobiti, një herë tjetër nuk e gjobiti Spanjën, për shkak se Jamal kaloi orën 11 të punës, kishte fantastike. Ajo ke fani më ka keshëm. Nuk ka diçka më që e tregon se sa burokrat janë. Po ata shtenën kundërshipni se hangrën dënimin edhe shtenën. Po. E paguan, thënë, s'ka problem, 40.000 euro nuk ka asgjë për ne. Për ndryshe, për Europianin të klasin pak ma buon, ka ndodhë një ndeshje simpatike në Kosovë. Mes deputetve shqiptarë dhe deputetve kosovarë, ose të kuvendë Shqipërisë dhe të Kosovë, zë s'kini qef ju e nacionalisat një tonë kështë. Faleminderit. Ja, fituesit e kupës, zëti Palekaj. Ka fituar Kosova. Po, nuk e di sa sa fitoj, këtu fitu 2-0, kjo lujt ditën e parlamentarizmit, do të doja që regjia... Ka fituar Kosova si për të treguar edhe njerë që futbolistët më të mirë në fakt na vinë nga Kosova. Jo prej në konë matëri njeri, se qëre, në shama vedje në radhës pak, në konë pak matëri ma energjek se shpate. I kemi më fleshë në thuatje në... Po, dhe pëtet e kemi matë vjetër, ja. Kjo është fillimi apo hyrja në fushë. Po, e mbelsia njëri u që ishe nëjtë dy gollat e para, s'pët janë kry 2-0. Sërëzisht, dy gollat e ka shenuar? Dy gollat e ka shenuar Dimal Basha. Bravo. Oshtë mirë me lanë politiken, edhe ashtu vëshpali dhe po fletë. Letë delë në pushën e blirë. Nësë vangatë, son Dimalin është. Për që forë që? Më tha një kolegë gazetar, shqirimtari që ka ndjek atë lojen, përse apërë, më tha, kishë këni përshtypjet medjave shqiptare dhe të njërëzve që kishin qenë nga Shqipëria të që o për një me futbolist. Që shmirë kishë paluj Dimali. Respekt për topin Dimal Basha, në të pje shumë i mirë në politik. Zizja të thamë? Si pas teje, gjithmonë. Si pas meje gjithmonë që jëmë kështu 100% sakt. Ama si foto ishte shumë e bukur, në qofë se mund të nëzjerim edhe njerë për ertë fundit që të ngellet në memoria në tona të e ditë se më pëlqen, se këta të dy që jam e sigur që kam pas kontributin më të vogël në fush, janë gjithmonë, edhe në parlament janë gjithmonë të parët që dalin e kebënre, që kanë një kështë tendencë. Si të qoftë, që e treguan edhe. Sonja, bravo, në pjesën e dytë kemi me full, se zdoj me lëshukit kampionat pa diskutu në tërsi. Pa diskutuar në mënyrë filozofike, sidomos, ishtë neve kemi qafë. Patem, javën e kalume, patem diskutim për kresht që për sportin dhe politiken. Sot kena me full, po ashtu, për një këndi tjetër, kena me full pak për euron, për tifozërin, për revoluimin e komtare, për atës shka poshojmë në euro 2024 në përgjësi, me një sociolog sportit. Një këndvështrim tjetër nga i që mundemi të shikojmë zakonisht në studi televizive, nuk do t'i pyesim për të dashurat e futbolistëve dhe si që kanë zakon. Po, jo, se u bo kështu, kemi me punë një sociolog sportit, për mu është sociologu i pari sportit në Kosovë, që e një, me gjasë është edhe i vetëmi, se është të e studion në njërë akademike që është e sportit, a është Albert Mecini, edhe me të të klasim gjëri gjatë, do të fokusuami normalisht ma shumë të këqështja e tifozërisë dhe sportit në Kosovë dhe në Shqipëri, po gjithësësi gjëri gjatë do të klasim edhe për këtë evropian. Kemi një hapësirë shumë të shkurtë publicitare, vazhdojnë të qëndroni me ne, rikëthemi vetëm pas pak. Qemi pas pak.
Jemi kthyer në studio me pjesën e dytë, tashmë me ne i ftuar është Albert Mecini, sociolog i sportit. Mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Sociolog shohim shpesh në për studio, po sociolog të sportit nuk kemi rastisë me dëgjuar të paktën viteve të fundit edhe të paktën në Kosovë. Pse ky profilizim fillimisht? Po tas për shkak të specifikave dhe fushës së re të studimeve që është në sociologji, duke qenë edhe që punoj në fakultetin filozofik, për vete kam dorë sportin më herët edhe jam marrë me të kështu mënyrë aktive, edhe kam pa që ka nevoj për një qasje të re, një fushë që duhet zhvillohet edhe në Kosovë, edhe sepse ka ngjarje, ka aktivitete, ka cilat ka nevojë edhe për një komunikim më ndryshe se sa qysh është deri me tash, natyrisht varësisht prej fushave, sepse ne kemi një komunikim përgjithsisht që i takon aspektit kështu konkret profesional, në kuptimin e sporteve ose në kuptimin e elementeve tjera, por në kuptimin sociologjik të situatës, të këndvështrimeve të tilla. Konsideroj që ka pas nevoj për ma shumë edhe ka qenj një fush që ka mendu që ja vlen për studim. Kështu që kjo është ajo, këto janë ato fillesat e para me cilat mendoj se na po flasim që është fillimi në kuptimin e një studimi. A ka interesim për në fakultetit tuaj për të Për fushën po flasim, se nuk është degë veçantë, është kuadër brenda departamentit. Për fushën, natyrisht vret një entuziazm i studentëve, sepse ata veç kanë fillu me marë tema të bachelor apo dhe master për studimin e fenomenit të sportit, dhe që ma herët nuk ka qenë praktike. Spoko për filozofik, viteve të kalune ose dekadave të mashme, nuk ka është që ka qenë një lëmi që është marrë shumë dikush ose që është studiu. Mirë po, viteve të fundit, konsideroj që ka qenë një impact, kjo vret për interesimit të studentve, me u marrë me studimin e sportit, dhe me ta në fenomenit të sportit në kuptimin sociologik, apo dhe ndë një fushë tjetër, sepse du të me pas parasysh në përëndim, shemë ova tje janë të vendet përëndimore, janë të zhvillu në dek të studimit sportiv, mundet me pas histori të sportit, mundet me pas filozofi të sportit, sociologi të sportit, e tjere, tjere. Por ne jemi pak në nivele më filestare, le të qenë një shumë, sa po jemi në ndesht në fillim, kështu që hapat janë shumë pozitiv, dinamikat janë pozitive, kështu që në regullë. Sigurisht, ka të dhe me qenë fan si sportit, ose ndjek si sportit, edhe me qenë studius. Si studius, duke qenë më heret edhe ndjek, ose pasionant i sportit, që ka të ka dok ma interesant për je hyta ma me studius si fush sportin? Qëka ke vrejt, cilat janë ato dimenzione të reja që i ke vrejt pas i ke fillu me studiu të aman? Po si studiu se gjëja parë që vrejt është që nuk mund është me hy me këtë sensin e të qenit fans, e të qenit përkras i dikuj, ti mund është me i posedu ato si që i ke pas me herët. Për këtu kërkohet një këndvështrim tjetër, një farloj neutraliteti, një racionalitet në vëzhgimin e problemet dhe ngjarje sportive, sepse vetëm ashtu kemi arrit deri tek natyra konkrete ngjarjes e problemet edhe fenomenit që zhvillohet. Dhe më thënë, kjo është ajdalimi i parë, sepse ti kalon në një zonë neutrale dhe ishe perspektivat ndryshe. Të gjithë, o kjo është si kurse fusha tjera studimore që profesionisti, studiusi të të me qenë neutral në raport me ato se që ka kam për para, në raport me faktet, në raport me fenomenin dhe ato duhet ti studioj një mënyrë racionale, një mënyrë që të arri dheri të një konkluz ma e vërtetushme dhe ma e sat për mbi aspektet që studion. Të jesh racional në një ndër fushat më iracionale dhe motive që ka në fakt, si kurse është futbolin. Si për ata që e bëjnë, ato profesionalisht, që janë
sportin në përgjithësi, po unë tash futbolli sepse futbolli është kohët e fundit më i popullarizuar, edhe pse unë kam pas përshtypjen, po një përshtypje të gabuar që basketbolli ishte më i popullarizuar në Kosovë. Në Kosovë jo. Por më sa duket jo, janë të dyja, ishte thjesht një përshtypje e gabuar ose kështu sipërfaqësore. Cili është ndryshimi? Shumë pyetje banale mund të duket juve, po ka nevojë njerëzit atë mes një tifozi normal, një tifozeria normale dhe një huligane. Ata që njihen si huligan. Kisha ndoshtë për pak edhe për pjesën e aspektit parë që përmende. Si sport kryesor në Kosovë është futbolli, por sa i përket tifozerisë ka pas ndryshime në relacion me fazat edhe periudhën ose dekadat në cilën për shembull mas luftës, më njëherë pas luftës në Kosovë tifozeria e futbollit ka qenë kogja e gjerë, ka qenë njaftushme e gjerë, ka pas raste kur stadiumi Fadel Vokri tash që është ka qenë imbushur me shikus edhe lojrat kanë qenë të kampionatit e Kosovës. Mirë, po me kalimin e viteve tifozeria, numri tifozeris në futboll fillon të bie, ndërsa në basketboll fillon të rritët, po ka një arsye kështu praktike që lidhet me faktin se palestrat sportive kanë një numër natyrisht më të vogël tifozëve, kuptohet, por ato i kanë kushtet, i kanë standardet, për shembull në kuptimin që ofrojnë stre prej kushteve atmosferike, gjë që stadiumet tona nuk e kanë ato. Do me thanë, futbolli, natyra futbolli zhvillohet në një ambient të jashtëm edhe kushtet atmosferike paka shumë determinojnë gjendjen edhe të pjesëmarrësve që janë aty. Pastaj interesimi në futboll ka filluar të bie edhe për arsye që performancës besoj, edhe performancës të ekipeve, mirë po, sa i përket performancës, pak është problem se në viteve të fundit kemi ngritjet e performancës në futbol, por nuk ka tifozeria, nuk po përkthehet në tifozeri. Nuk po përkthehet kjo element në tifozeri. Është më komplekse për arsye që si duket fazat e zhvillimit kanë bërë që bje fjalla dinamikat e jetës, bje fjalla pastaj teknologjia, TV-t dhe gjithçka ka ndryshu aspektin se si zhvillohen lojrat. Për shembull, nëse në basket kryesisht lojrat fillojnë prej orës, bjen fjala të orëve të mbrëmjeve, në futboll vetëm sa stadiumi i Prishtinës i plotëson kushtet që një lojë të zhvillohet. Se i vetëm ka reflektora. I vetëm ka reflektora dhe vetëm ai i plotëson kushtet të luhet një lojë në mbrëmje. Tjerat fusha nuk i plotëson. Po për neve që ne nuk e njohim mirë, ndoshta një ndër elementet që duket sikur ka ndikuar në mungesën e një tifozerie futbolistike në Kosovë, duket sigurisht edhe fakti se zakonisht tifozerit fillojnë edhe zhvillohen kryesisht me kombëtarët, me skuadrat nacionale, sikur se një bota. Edhe duket se një pjesë e madhe e shqiptarëve në Kosovë bëjnë tifozerin për dhe bëjnë tifozllëk për kombëtarën shqiptare. A mendoni se ka ndikuar ky element? Po, për t'ju bashkangjit pyetje se desha me shtrup pikërisht këtë që e tha, a ka pas ndryshim jo vetëm në tifozrin, po në krejt raportin me sportit prej se Kosova jo është bashku FIFA-s edhe UEFA-s? Po, është rëndësishme të theket se pasi që Kosova, domethënë, u pranon ndërkombëtarisht në UEFA dhe FIFA, ndodhi pranimi, atëherë kanë një entuziazëm shumë i madhë, edhe në aspekt në tifozerisë, stadiumet në ato kualifikime që kanë qenë, stadiumi ka qenë i mbushur, po tani fillun disa probleme dhe të natyrave tjera që pati rënje në performancën e kombëtarës Kosovës gradualisht vit pas viti, pas taj komunikimi si duket problemet, natyrat e mbrendshme e tjerë që dollën e për media dhe gjithë shka tjetër, diskutimi pak a shumë te i masë, sa i përket atyne raporteve dhe problemeve, ndikun që tifozeria të ketë një njëftohje, një parloj distancimi dhe ne e kemi po në lojrat e fundit, dhe me thanë, tifozeria nuk ka qenë një atë numër, se si ka qenë me herët, por edhe nuk ka qenë aqë entuziasme se si ka qenë me herët. Natyresht, kjo është direkte dhe si rezultati performancës, për ka edhe një fenomen tjetër, në jemi të evrejt, edhe regjistrimi popullësis, për shemë të regon që Kosova ka rënja, edhe rënja e numrit popullësit, sa i përket sportit edhe aktivitetit sportiv është problematike, sepse me sport kryesisht pretendohet, me ndohet që janë generatat
e reja dhe të mesme, dhe nëse ata nuk janë prezent Kosovë, në Kosovë, natyrisht që si do t'a përcjellin një ndeshje ose një lojë ose kështu që të gjitha këto probleme do më thanë ndikojnë në këtë proces. Ndërsa sa i përket pyetjes së Alisës që e bëri sa i përket komtarës, mendoj që shqiptarët në Kosovë, kosovarët, si Shqipërinë, si Kosovën, sa ka shumë me vrejton, me të njëjtin entuziazëm i përcjellin atë sa kanë mundësi. Është diçka tjetër nëse e shohim në kampionatin evropian tash në Gjermani, kur shumica dërmuese është nga diaspora. Po flasim për në Kosovë dhe në Shqipëri, varësisht prej performancës që kanë kombëtarët, klubet, domethënë ekipet, aq do të jetë edhe tifozeria. Një përparësi që tash për momentin e ka Shqipëria është që ata kanë kriju kushte infrastrukturore, stadiumi është modern dhe si duket ai ka një lloj tërheqje në raport me tifozerinë se ndryshe është entuziazmi, ndryshe është koncentrimi, ndryshe është atmosfera në kushtet që janë optimale për po do ta shndalem pak te evropiani, se jeni marrë konkretisht me ta. Po, natyrisht. Po fundit, po do me fillu me një statistikë cilën realisht e dëgjova për një komentatori sportiv. Po. Në mesin e 4 tifozërive që i kanë ndjekë më shumë të ndeshje të kombëtarëve të tyre në Gjermani, e para ishte Turqia, e dyta ishte Gjermania, vendi në koqere, e treta ishte Kroacia, dhe e katërta Shqipëria. Çka thot për ty kjo renditje? Pse për shembull Kroacia dhe Shqipëria, dy vende më të vogla, mundën me pas më shumë tifozë në Gjermani, të zemë se za Spanja dhe Italia, që janë kombëtarë dhe me traditë më gjatë dhe më suksesshme ndërkombëtarisht. Po, kjo është një pyetje komplekse, ne duhet me pa tash edhe relacionin e zhvillimit ose stadin e zhvillimit që kanë shtetet, kompleksitetin aty në shoqënive dhe strukturën gjenerale të përbërjes së tyre sa i përket nivelit të punësimit, nivelin e tatorave, shkollimit e tjerë e tjerë. Për shembull, nëse kombëtarët të tilla që përmenden vjen fjala pavarësisht numrit të madh interesimi është i njëjtë sikur se me një kombëtare që është nga Ballkani, kjo dëshmon që ata janë në nivel ndryshe, më tepër racional në kuptimin e dinamikave të jetës, organizimit edhe ai jo që nuk është tifoz, por ai e rregullon perceptimin e vet mbi çat aspekt sportiv, mbi qatë loj, e bën regullim në basë të dëshirave të veta, dhe ndoshta nuk ndjen ai nevoj me shku në stadion, ose nuk ndjen nevoj me pas një ndres të kombëtarës së vet, me shpërfaq, në mënyrë që ai të llogaritet tifoz. Aje e shijon ato aspektet e lojës në një perspektiv tjetër, sepse nuk e ka shumë këtë nevojën e defilimit, në kuptimin e përfaqësimit identitar të ti, sepse ata konsideroj që operojnë me struktura tjera në mënyrën se si e vështrojnë. Se kjo nuk i bën ma pak tifoz ose ma pak ndjekës, po i bën në mënyrën e shpërfaqjes kanë dallim. Ndërsa, kur përmend Shqipëria ose Kroacia, bjen fjala, problemi është që sidomos nga Ballkani popujt kanë nevojë për një ndjehet ajo shihet. Kanë nevojë për një farloj defilimi, një farloj imazhi, një farloj paraqitje në nivel global, të një farloj dëshmije si një përkatësi, si një pozitë geografike, si një popull, e tjere tjere. Gjë që për shkak që natyrave, problemeve e tjere tjere, rrethonave, zhvillimit e tjere, nuk kam pas shumë mundësi me shpërfaq. Edhe sporte e ofron qatë mundësi. Dhe më thanë edhe kombeve ose vendeve që maherët nuk kanë qenë shumë në një të afirmune në nivel global për aspektet e ndryshme, sporti e mundëson një farloj kështu pranimi. Si do mos kujtojmë këtu edhe faktin që të dyja shtetet që përmendët nuk është i kanë një numër të madhë pjesëmarrjesh në Europian, qoftë Shqipëria edhe Kroacia, kështu që edhe kjo besoj ndikon, se është ndryshe për shumë që se e Italia, e cila ke fituar 4 kupa botërore, ke fituar ishë Europianin, edhe prapë edhe ata e kanë të përherëshme me sa duket se
ndjekja e kombëtarëve në Europian, por në çdo kompeticion edhe në botëror, ku mblidhen kombe të ndryshme, duket se nuk është thjesht dhe vetëm futbolistike, ka elemente politike. Si keni vrejtur elementet politike që janë shoqëruar, të paktën në tre raste që unë i kam vënë re, që janë ndaj ndeshjeve, ku kishte pjesëmarrje të Shqipërisë, Kroacisë edhe të Serbisë? Po, është mi, dhe me thanë, me e bo një krasim, bjen fjalla, ta marrëm tifozërinë gjermane. Dhe ti e vrenë që, ti e vrenë aty se pjesëmarë, se tifozët e tyre as janë të koncentruar në loj, në ndeshje, sa që edhe gratë, bura, 30 mijë, reagimin e ka në bazë të ngjarjes që po zhvillohet aty, në bazë të aksionit. Dije që nuk është i lumë tërë, dije që po, ka dëshirë për një diçka tjetër, sepse ka dëshirë që ekipi ti të fitoj ose e tjerë. Dhe nëse e bënd të një analisë e këti fozerit e Balkanit, ose të fizerit e Shqipërisë, ose Kroacisë e tjerë, të eshe që aty nuk ka rëndësi nëse ekipi është të fitu, ose është duke humbë. Dhe nuk ka rëndësi nëse ekipi është duke e bërë një aksion, ose jo. Aty ka rëndësi vetëm diçka tjetër. Dhe me thonë, është mëri një gjendje në cilën unë jam këtu, jam pjesëmarrës, dhe tash mu më takon qajo pasqyrimi, defilimi e tjerë, për çka ndodhë në fush, okej, okay, nëse është në të mirën tonë, ajo është shumë ma mirë, në ngritë në këtë nivelin e ndjenjës së knatësisë e tjerë, por kryesisht duken që janë tifozeri që nuk do të që nuk janë të interesun e konkret për problemin ose nuk e për cilën atë që ka ndodhë në fush, por nuk është ajo primare. Uh-huh. Sikur se tifozeri tjera që duken që janë pak ma racionale, që atë për logaritin në ngjarjen që ndodhë në fush e kanë në suazat të një dimensioni tjetër. Jo në suazat të euforisë, ose në suazat të përfaqësimit, ose në suazat të dinamikave tjera që vrejtë... A do të vendosit një notë tifozërisë shqiptare si e vlerësoni, si është sjallë në përgjësi për gjatë këti? Tifozëria shqiptare marë përgjësi, nuk e di nëse kësha mujtë, në kësha rritme e vendosë një notë, për arsye që unë e kumë pa që këtu përgjësisht edhe prej mediume dhe tjerë, është qilësu diska, si diska shumë pozitive. Po, numri një Federatës Shqiptare duka e cilësë i tha tifozëria shqiptare merë notën 10 për sjellën, edhe pse i ka marrë një 100 sa mijë euro gjoba, nuk po më kujtohen tani në total. Pikërisht këto adeshta me e theksu, sepse për arsye se është ndryshe se mundemi na me perceptu, po është ndryshe tani relacionet se si zhvillohen aty për brenda. Për shembull, na e kemi pas këtë rastin që e futbolistit të Shqipërisë, Mirlind Daku, i cili ajo që ka ndodhë aty faktikisht nuk ishtë dashtë me ndodhë, sepse ajo është profesionist, ajo ka përgjësi për vazhdimësin e kombëtarës në sukseset e ti, ka një rol dhe është i thirur për atë rol dhe nuk është i thirur për tifozëri. Ashtë me te për në hëtë brorit jë thirjet të tila? Edhe të tila, por di vrejë që edhe nivelli i tifozëris në cilin ashtë. Edhe kjo dëshmë në shumë. Dhe me thënë edhe është interesant për tifozërinë shqiptarë, natyresht, edhe tifozëri tjera, edhe anglisht janë kë gjakështu në këtë drejtim, por tifozëria shqiptare, fatkit se është banalitetin që e kanë, ja hum pakat atë përfaqësimin nga një hertë mirë që e kanë. Dhe me thënë, e kanë shumë kështu, jo vetëm ne e pomë një rast aty, por kjo në vazhdimësi ka një farloj tradite, dhe me thënë, banaliteti që përdurit brenda tifozërisë, është kështu një otë kështu shumë negative, sepse duke që ajë është transformu deri në nivel të këmëtarëve. Dhe e shetë që prej diçka të tilë pësën një lojtarë që potencialisht me Spanjën është ta ka mujtë me pasë shumë vlerë, edhe deri tek një gol, bjen fjallë. Nuk është mujtë me qenë ashtë. Se ne nuk e dim, po mundet me u konsideru ashtu. Dhe ne e hëmbasin, Shqipëria e hëmbet një lojtarë për arsye të mos komunikimit, se ka njëherë sporti është komplekse. E kam edhe një pytje. Për të ndërlidhur pikërisht të kjo fakti që thatë në ligjërimin tuaj, që tifozëria shqiptare nuk është shumë racionale. Për t'ju këndër përgjigjur kësaj dhe në fakt për t'ju dhënë të drejt, jo këndër përgjigjur, për t'ju përgjigjur, unë isha duke ndjekur dje konferencën për
shtyp të Federatës Italiane po. Të sportit, edhe po. Masat që ishin duke marrë, edhe se çfarë edhe se si do të veproni. Paralelisht ishin edhe komentet e shumë tifozve që dilnin aty gjatë gjithë kohës, dhe vihet re një racionalitet shumë i madh nga ana e tyre për të analizuar me ftohtësi situatën, se ku ka gabuar, ku ka pas mundësi që të bëjë më mirë. Një proces i cili më sa duket nuk ndodh në rastin e Shqipërisë, ku në fakt Silvinho, edhe pse është kritikuar nga shumë njohës të mirë të futbollit, u prit me në Shqipëri me nota shumë pozitive nga mediat, nga të gjitha figurat publike. Edhe kjo tregon një mungesë racionalitet. A vjen kjo për shkak të formimit ton të mangët në sport, në përgjithësi dhe në futboll, gjë e cila vjen edhe prej shkollave? Apo është një proces më kompleks? Natyrisht është një proces më kompleks, por edhe mund të jetë edhe si pasojë edukimit të hershëm në për sistemin shkollor tonë, sepse për shembull lënda e edukatës fizike këtu për një kohë gjatë është pasi një jo që nuk është po, as nuk është vërsun as në atë kuptim, por nuk është që ju ka dhënë shumë një lloj rëndësie, asaj edhe është konsideruar se në radhën e lëndëve të rëndësishme është dikon e parafundit. Për shembull. Mm-hmm. Edhe në fund ka qenë sjellja, nëse nuk ka bërë se diçka. Kështu mirë, po edukata fizike për shembull në antik bien fjala, ka qenë prej dhënave kryesore që në kuptimin e edukimit kështu të aty në të e familjeve bien fjala, mbretërorë ose etj. që kanë pas mundësi shkollimin. Edhe sporti në perëndim tash në kohën moderne ka një rëndësi të veçantë. Sporti nuk është veç aktivitet fizik se si kuptohet në Kosovë, ose përgjësi këtë pjesën tonë, ose në Shqipëri, ose në Balkan, është edhe një dimenzion shumë kulturor, është edhe një dimenzion shumë social, është një dimenzion... Edhe politik. Po, naturisht politik, po edhe politik është, po për shembull, ajo për më këthy sërish të këpytja, një pjesë e pytjës që ishte më herët, që ka përfacun, bjem fjalla, tifozeria jonë, ose tifozerit e Balkanit përgjësi, përfacionën në një dimenzion politik, me cilin kam pas pankarta, që dhe fatkesisht të eshe që Kosova është një qendër të vëmendjes, duke madje Kosova nuk ka qenë fare kvalifikume. Dhe më thonë, kjo është pak absurde. Dhe të eshe që ka pas raste pankarta të tifozerisë serbe kanë qenë që Kosova, si pas tyre, dhe më thonë, Kosova është pjesë e Serbisë, etj. Ato vazhdimisht i kanë manifestu këtu sjellje në për stadiume. Do me thonë, e kanë politizu në gjarjen dhe vëmendja aty në nuk lidhet me sportin. Se kur ti shlidhet për çamën me sportin, ishtë qenë gjatë tjetër, për nuk lidhet. Fatke që është edhe tifozeria shqiptare në përgjësi, ka dëshmu relacionit e tila. Mm-hmm. Edhe kjo nuk ish dosh, natyrisht, nuk ish dosh me ndodhë, sepse... Do të njështë që ne të përnim ndryshimin, dhe me thëmë. Po, ish dosh që spoko në nivel komunikativ, roli të fëzëris duhet jetë roli tjetër. Jo kjo që ka qenë. Sepse nëse ju përmendit që të fëzëria italiane, ose dikush tjetër e bën një analizë të një loje tjetër, meret me do detaje të arsye, që lidhen me arsye, sepse Italia nuk është më në Evropian, tek ne, natyresht që ka, por mund t'je në rolin e eksperteve, në rolin e njëzve të futbolet, ose të sportit, por... Nuk shtrihet në nivellet nuk shtrihet me gjëra, jo. Sepse tifozët që shkojnë aty për ta përfundon. Nuk kaloi Shqipëria ose nuk kaloi Kosova, nuk u kualifikua dhe për ta përfundon. Ata kthehet gjendja normale dhe komunikimi sportiv mungon. Nuk vazhdon në vazhdimësi që kjo kulturë e komunikimit sportiv mu integru edhe me u profesionalizu edhe me mri me analizu në që ato nivele që se kur tha ma era që vedno me të antash që ka një munges të racionalitetit, na duhet me kuptu që nuk pritet prej tifozeris që me qenë racionalja. Ja është e kuptushme, po spaku duhet jetë përpjekja. Se tifozeria kuptohet që ajo e ka sentimentin, e ka emocionin, e kse. Po spaku duhet jetë përpjekja që me ditë sak me dalu natyren e ngjarjes, me ditë edhe të problemit ose për çka ke shkuat. Mm-hmm. Po du, se më ndalim edhe me dy pyetje rreth kontorit shqiptare për të kalu pastaj në përgjithësi të Euro 2024. Që ke po rastin dhe hysajt që u bo mim po. E
tifozve, ironizonin me frizurën e ti me atë rastin që e patë në një prej lojrave. Usulmua dhe verbalisht. Usulmua dhe verbalisht. Edhe po më intereson kështu shkurtimisht në base një interpretim për këtë evoluimin e kombëtare shqiptare. Se me gjithatë, kombëtare shqiptare në 2016-ën edhe tash janë dy herat e vetme që merë pjesë në një kampionat evropian. Që shke po evoluimin e kombëtarës të paktën në 20 vjetët e fundit? Po, okay. Në rregull, pyetja kështu dhe të rëndësishme konsideroj sidomos tek hysaj ajo çka ka ndodhur, domethënë sidomos ka pasur edhe nëpër media, jo vetëm kështu. Po, të mediat e kanë ata. Jo vetëm për shembull njerëzit përmes profileve, rrjeteve sociale kështu nëpër, po edhe njerëz të mediave dhe ndoshta edhe deri në nivel, s'po them të ekspertëve që ka pas kritika ndaj ti. Mirë po kë unë e konsideroj që ka qenë një diçka që nuk ka qenë e drejtë. Këto kritika dhe ato sepse tash ata që merren që kanë luajt aktiv futboll ose ata që njohin mirë sportin e dinë që në momentet e tilla ndodhin gjona që është vështirë me perceptu dhe ti nuk mundesh tash me gjyku si diken si frikacak, ose si që nuk ka aftësi, ose pse lunë kjo, ose etjere, sepse këtu kanë qenë komunikimet, diska që më ka dukë e pa drejtë ndaj që është një kanë këtë aji në këtë ras, po dhe të futbolistët e tjerë? Naturisht, aji në naturisht... Sa e mbjodhi rrjetet sociale për një kuë? Po, kjo është... Dhe më thonë një farloj linqimi publik që është bënda i ti, që ka qenë e pa drejtë, dhe më thonë edhe nga mediat, edhe nga, ndoshta edhe nga ekspertët e ndryshëm, me cilin ajo është balafaqun natyresht edhe ka qenë sfidë edhe për te, konsideroj që ka qenë sfidë, sepse aj ka kontribu shumë gjatë në besoj në kombëtare, edhe nuk e di nëse ne kemi po për shembull që këto raste ndodhin edhe në kombëtare tjera, por në rastet e gabimeve të lojtarëve që ndodhin, të gjithë ekipi po dhe tifozëria manifestojnë një farloj solidariteti me lojtarin. Edhe kur të kryhet loja, nëse i përcjellin tifozërit e tyre manifestojnë një farloj solidariteti sepse gabimet janë pjesë e lojës. Por jo tash në kulturën që apo di shqiptarë, ose si do që të quhet, si duket aj padurimi, ajo ideja që edhe me njëherë shkon në atakim të dikujt, edhe me njëherë mundohet me gjithë... Jo i panu të ashpër në shqiptarë. Me të ashpër mundohet me gjithë ato pikat e dopta dhe kryesisht me u harru nëse dikush ka pas sukses ma arët, ose nëse dikush ka kontribu për diçka, pak është që e kemë, kështë është e vëtë. Edhe se mund një mishë kërtimisht e evoluimi kombëtare shqiptare në këto 20 vitet pak? Evoluimi është shumë pozitiv. Unë e me një shkrim që e kom pasë ma herë dhe kam cekë, sepse kam thënë që Shqipëria përfundimisht e ka bërë këtë kapërcimin sistemik ose paradigmatik me qujtë, ashtu nga një kombëtare cila gjatë një lojë është friksu që mos po pësën gojnë në minutat e fundit, ka kalu në një mentalitet, në një strukturë mentale tjetër që mërin me barazu lojë një ndeshje shumë të rëndësishme me kryecin me minutat e fundit, ose me Italinë thënë rekord për gojnë me të shpejt një Evropian. Edhe kjo ka me, konsideroj që ka me mbet një kod gjatë për Evropian si rekord, për arsye që ka qenë një gojnë shumë e shpejt dhe mundësit që të realizohet. Janë të rrish, po janë pak ma të vogla. Kjo dëshmonë që aty ka një ndrem edhe është punu në mënyrë profesionale saj për këtë aspektit konkret sportiv është fjala. Nuk thash për këtë dimenzionin social ose të tifozëri, se për këto veç është diskutu që ka elemente që nuk janë ashtu shumë mirë ose nuk janë shumë të pranueshme, por në nivelin sportiv, sidomos puna e Silvinjes, por edhe trajnerve tjerë që kanë qenë, qof Debiazi, qof Freja, ose trajner e tjerë ma herët, se cili ka sill diçka të re. Kalon një kontribut. Pavarësisht ndoshta rezultateve që në pamjet e parë një ndukë që nuk po janë pozitive për shkak që tabelat kanë tregu, por kanë pru një elemente prej vendeve ka kanë orë në aspektin sportiv, edhe kanë kontribu që me në fund kjo kombëtare të merë një
një ngjyrë tjetër të lojës, se ato vrejën, dhe me thënë, dinamikat, preciziteti, ajo dëshira, ajo të gjitha ato komponente të rëndësishme për futboll vrejën që këta lojtarë tashmoj posedojnë. Tani, se sa janë lojtarë të cilësis me u krahasu, për shembull, me lojtarë të komtarëve të mëdha evropiane, është çështje tjetër, po spoku me komtarët nivellit mesatar evropian, është dëshmu që kjo komtare, dhe më thënë, Shqipëria mundet me performu dhe mundet me performu shumë një pozitive. Dhe më starojnë që kemi qenë në një grupë me tri komtare që jenë top 10 në ranglisën botërore. Që që zhvillimi është pozitiv. Po. Për të vazhduar që të mbetemi tek një vlerësim sociologjik, le të themi kështu edhe pak i psikes së shqiptarëve. I kemi disa shqiptarë të tjerë por që nuk luajnë për Shqipërinë, luajnë për një skuadër tjetër, sikurse është Zvicra. Po. Dhe me sa duket edhe ata sjelljen e kanë shumë të ngjashme me lojtarët shqiptarë. Pra, me sa duket nuk që ka e rëndësishme se për kë luan, por origjina që ka... A ka ogërën qoka, është ashtë i ri dënimin për Shqiponjen. Të dy. Po përveç kësaj i shikoja, do me thënë që edhe gjatë gjithë kohës ishte super i nxehur, e kap një moment ku trajneri e kap dhe thotë që shko riqet, je duke hyrë në fush, që të o riqet. Është, nisa duke të këne, është pjesë kulturës të nga atë, edhe pse është një gjë që nga trishton, kur e themi, kështu se ne do donim që të ishim diçka tjetër, pra një gjë me qëtë, po ja që si jemi. Si keni parë, dhe si e shikonin përgjithsi këtë fenomen i cili nuk ndodh vetëm në futbol, por ndodh gjithandej e i diasporës shqiptare që sillet njësoj, po, nuk ndryshon, edhe kur del jashtë, nuk përshtatet. E po tash nështë kjo kështë me qenë do një temë kështë krejtë specifike, krejtë e veçantë, edhe që kështë marrë kohë shumë a shumë. Edhe shumë e vështirë. Edhe shumë e vështirë, natyresht, por kjo lidhet pak edhe me nivelin social, me nivelin e integrimit, me nivelin e të ardhurave financiare, me nivelin e punës, me nivelin e shkollimit. Po me sa duke nuk pas ka në nivelin, asë shkollimit, asë të ardhurave, se ata hanë vazhdojnë. Jo, natyresht, nuk konsideroj që është kështë, por të gjitha qëto struktura ndikojnë në kalibrimin e sjelljeve sociale, se ne nuk e dim a i kanë, a si kanë, po se cilë komponent që përmendeve ndikojnë në kalibrimin e sjelljeve sociale, të profileve të njerëzve tjere tjere. Tash, si shqiptar, ne fati jonë që edhe historik, i kësaj hapsin e dhije, dhe me thanë, periudat e fështira në cilët kanë kalu, pas taj kushtet ekonomike, varfriat, okupimi në Kosovë, komunizmi në Shqipëri, të gjitha këto elemente kam pengu zhvillimi normal të shëqrive. Edhe që ata familjarë të këtune futbolistëve, bjem fjallë, sportesve, këtë që ata kanë emigru jashtë. Edhe në padashtë, do me thënë ato elemente të emocionalitetit, të gjendjes jo të mirë emocionale, potencialisht kanë mundu me u përcjellë edhe të këvasarësit ose të struktura e përbashkët familjare. Plus ideja larkë vetëlindjes, larkë kështu. Të gjitha këto komponente ndikojnë në krijimin e një farloj personaliteti që është në tentim të gjetjes e vetës, është në tentim të njohjes, të recognition që dëshiron, edhe në raset e këtune manifeston edhe sjedje për cilat nuk është i vedishëm pse i manifeston. E kështu që ne duhet me i po edhe si rezultat se kjo është pak psikologi, por nuk mundet me më huk të faktor që në bojnë neve si në politikë, si në sportë, si gjdo kënë tjetër, në bojnë të shpërfaqem një dosë pak ma agresive të komunikimit, pak ma jo stabile. Kjo nuk do thëtë që nuk posedohet potenciali, ose nuk janë ato elemente. Natyresht nuk është ajo, për u përmenën disa faktor që kanë mujtë ose kontribuojnë një gjendje për cilat kanë herduke që është pak e pashpjegushme, për cilët faktorë, për shembol, janë prezent. Po du të ndaljem edhe pak të Euro 2024, për mu, këj kualifikimi në këtë që quhet një eteta finales, nuk ishte shumë i befasishëm, me që thatë, ka pas
performancë interesante të disa prikomtarëve. Të zëmë, Austria për mu ke kështu një farë befasije, po. Gjorgjia, ndonë se humbi mbrëm nga Spania, e pat një performancë dinituze, po, po jëmë qëtit pak edhe me Slovakët dhe Slovenët, që nuk jënë shu shumë për futbol, po. Edhe pa pritur e gjenë vetën mesin e 16 ekipeve më të mira. Qka, cila ka qenë për ju komtarja që va ka tërheqë vëmendjen, edhe qoftë me performancën e loj, po qoftë edhe kështu me këtë aspektin e tifozërisë? Sa i përket aspektit të lojës, natyrisht ju përmendet Austrinë. Austria dhe Slovenia kanë qenë dy kombëtare që kanë dëshmu që mos harrojmë që edhe për Austrinë nuk mund të jemi, por Slovenia në të kalunën nuk ka qenë shumë larg nivellit të Shqipërisë, ose ndo një kombëtare tjetër. Vlasin për dekadat e kalune. Dhe mirë po çka vrehet sot, të Slovenia është edhe të Austria natyresht, por ata e kam pak traditën prej futbolit Gjerman, kuptohet se dhe shumica lojtarve që lujnë Austri, lujnë Bundesligë, edhe ata kanë marë prej ati kampionati, kanë integru elemente, edhe e kanë shumë aletë. Por të Slovenia vrehet që Slovenia përfundimisht kam rime me ju bashkangjit kombëtareve, sidomos edhe që zhvillojnë një stat të lojës në kuptimin e përllogaritur dhe racional. Dhe më thonë, ata janë në gjendje ma me kuptu, se e kanë kuptu se si duhet të reagohet brenda lojës dhe rezultatet të tyne nuk janë të befasishme. Njëjtë është edhe tek Austria, me një trajner që ka integru, kuptimin, e ka integru aspektin shkencor brenda lojës. Ne e dim që Ragnik në Gjermani ka qenë është prej profesorve të shumë trajnerve që ne i sot i shumë që kanë fitu dhe ligat e kampionve dhe kampionate. Edhe kështu që nuk është i rastëshëm suksesi Austrisë. Por ajo që vrejet është kjo profilizimi i sakt, disiplina dhe në ato se qka dëshirojnë dhe qka kërkojnë. Dhe me dhenë kjo është diçka që... Ndërsa përsa i përket tifozërisë, unë pash një ngjashmëri mes tifozërisë tonë dhe asaj gjorgjane, sepse dhe ata ishën goxha, jo vetëm që ishën shumë nacionalista, për ishën edhe politikisht të përfshirë, letë të epin kështu. Po, e sakë dhe më thamë, për arsye edhe geografike, pozicionit ku ndodhen problemeve që paka shumë po zhvillohen në atë rajon të Evropës, ne duhet me i pas parasysh këto. Natyresht edhe të Ukraina, ne i pam që lojtarët e Ukrajinës hynë me flamurë, dhe gjo që kuptohet. Për shembull, aty ku është tensioni shumë më i lartë, aty manifestimi i tifozërive është më brutal, le të themi. Jo, do të jetë më ndryshe. Natyresht do të jetë më ndryshe. Por në qoftë se ndjekim këtë logjik, nuk bën sens në rastin e Serbisë, e cila nuk është përpara një konflikti dhe as përpara një agresioni. Si ka mundësi? Atëherë kemi të bëjmë me një fenomen tjetër aty. Nëse edhe shumë i gjerë për të shpjeguar, por në pak fjalë, nëse mundeni që na e shpjegoni atë që kemi parë me tifozërinë serbe në Gjermani. Po, tek tifozëria serbe është kajtë një natyrë, domethënë sepse disi ata veqohen me kontributin negativ që japin lojës. Dhe me thanë, historikisht ju veqohen, edhe kjo tradit nuk është veç tash, kjo dhe me thanë, fillon sidomos gjatë viteve të 90-ta, luftrave në ish Jugoslavi, tifozeria tyne dhe disa klubet e tyre kam pas një rëll këgja vendimtar, ma djenë edhe të organizuara, dhe me thanë përfaqësuesit e këtyre klubeve në grupe paramilitare, që kanë shkaktu viktima në për këtë rajon. Kështu që tifozëria tyne është tifozërisë vrejë, që është tipike nacionaliste, hegemoniste, natyreshte, dhe nuk ka të bëjë shumë me futbolin. Kjo nuk dhe të që aty nuk ka tifozë që manifestoj gjendje normale, natyresht, kuptohet, por ajo që ka shihet si shumësi, ajo që shihet si përfacim, vrejhet që është një fenomen në vete, është një fenomen në vete që e lidhë një denë me politikën, me nacionalizmin, me ushtrin, me idejnë e militarizmi, dhe me thanë shumë aspekte që ata i zhvillojnë brenda tifozërisë tyne, që është absurde, dhe me thanë kur
por shihet që është fjala për sport dhe ata aty manifestuhet diçka tjetër. Domethënë, po këtu për shembull tifozeria shqiptare sidomos, duhet këtë kujdes që mos të kopjoj, thojza. Mos të bie në një nivelin e një performimi të ngjashëm, sepse domethënë duhet të pa jo vetëm të pasojat, po është absurde nëse nesër pas nesër UEFA ose FIFA ose çka do tjetër e shohin për shembull kombëtarën ose tifozërinë e kësaj kombëtare me potencial regresiv. Edhe kjo manifestohet tani në përshkrime, në përmedia, në studime shkencore etj. Dhe kjo ndikon komplet në strukturën e imazhit edhe të shtetit, edhe të shoqërisë, edhe kështu që pak e panevojshme më ka duk mund. Jemi parë në fund, po, edhe duhet ta bëj personalisht pyetjen e fundit. Po, për një çështje që sigurisht ju pyesin shumë. A e ka prish vari futbollin? Cili është ndimi i atë, sepse pat ankesa dhe anket evropian, jo për një gisht kombes, e anullu në gullin, jo për tuj atë kucave, si pas te e kështu, si studius i sportit, a e ka prish vari futbolin? Sistemi online, pra da që se din. Sistemi online. Sporti, nuk po flasim tash për tifozerin, por sporti edhe sportistët në përgjësi, e ka një farsensi të drejtësisë, sociale ose të brendshme që e përfarcen. Do me thonë edhe, kur në poshtet kundrështari, kur poshtet në kundrështari, ka një farloj afiniteti që ty më rinë me ngushlu, ose e kundrëta. Do me thonë, ka një farsensit e një farloj drejtësie që ka njëherë është enigmatike për natyrën e sportit, që nuk gjendet shumë prezent në fusha tjera. Në sport është shumë i shprehur, se nuk do të thotë që nuk është tjetër këmbë, por në sport është shumë i shprehur. Tash, nëse e shohim në prej këtij aspekti, vari është diçka e mirë që i ka ndodhur futbollit, sepse kjo po shkon në linjën e kësaj komunikimi të relacionit drejtësisë që e theksum, por po shkon gjithashtu në linjën e një farloj kuptimi të racionalizimit të lojës, në kuptimin e asaj që po jep me kuptu që, okej, gjithçka ne kemi nën kontrol, po themi në thojzat, përse gjithçka është e pa mundun, dhe pjesën tjetër do të alon të vazhdoj, të zhvillohet ashtu si që do të ndodhë. Dhe kjo është premisë modernitetit, si epokë, si sistem, si epokë, më falë, jo si sistem, i cili është përpjek, do më thanë, për 2-3 shekuj me kriju struktura që spaku e modelojnë, e kanë në kontrol në kuptimin pozitiv, jo në kuptimin negativ të fjales, sjelljen sociale, organizative, politike, etjere. Edhe vari është në qëtë tash tifozëve edhe atyre që janë pasionant të futbolit, ose aty në edhe është e vërtet që mund duke që po prishet ritmi, po prishet harmonia, dhe kjo nuk është loj, pas taj e tjerë, por mos harojmë që ata që e zhvillojnë këtë loj, ata e shojnë si profesion. Ata e në përfshirë. Ata e kanë profesion. Trajnere e ka profesion, a nuk ka ndoshta tjetër. Futbolisti e ka si profesion jetësor, deri në moshën sot mundet me zhvillu aktivitetin. Dhe për ato është shumë nevojshme nësi një drejtësi për mes varet, ka mund me u vendosë. Sepse ai nuk ka hatër mbetje ose nuk ka memorje negative që ka mujtë me ndodhë nëse nuk ishë ndodhë kjo ase. Kështu që në qëtë aspekt, kështu unë e konsideroj që okej, është gjojë mirë për mendimin të më. Tashu, unë e këto i këmë po që për shemë këto emocionat njëherë ka gëzim, tani pasaj vjen që prishet gëzimi, për shemë rënimi, po lojtarët janë mësu me këto, ata janë mësu me këto dhe kam po që okej, ajo është një proces. Por edhe nësë është proces, duhet shihet fundi i procesit dhe jo gjatë zhvillimit të lojës. Profesor, të falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Falenderoj shumë, falenderoj shumë Alis. Që dytë jemi aktualisht mbështetës të kombëtarëve gjermane. Pas Shqipërisë, natyrisht, edhe Kosovës, po Kosova nuk që, ndonë se unë edhe këtu, edhe Shqipërinë edhe Kosovë nuk i ndjekin e kuptimin
e të qenit fans në kuptimi kështu... Sportiv, po më shumë komtar. Dhe më thonë, më shumë, jo, studius. Dhe më thonë, në ajo që ka mujtë me vrejt është kjo, dhe më thonë që... Këm pasë qef gjithmonë që këto nivele, qoftë në aspektin e tifozeris, qoftë në aspektin e lojës, një përngjasu komtareve që më rinë me zhvillu. Kjo mu ka dukë diçka dhe nëse ndodhë që kjo, përshama të Shqipnia veç ka fillu me ndodhë, dhe nëse ndodhë që kjo, mu që atëherë ndoshta mu pjëtësohet kjo ndjenja dëshira tifozerike ose qka do që ti... A keni do një parashikim për Gjermanin? Si prisni që të shkoj? Po nuk e di, kjo komtare është një koqeri kampionatit, po tash puna është që në anën tjetër, si duke tash ka me ljujtë me Spanin, me Spanin, po se me Spanin është dhe Spanin. Po, dhe... Po në parashikoj me fitu. Thua, Jamali në shpis? Ndoshta për faktin që është një koqeri ka një përparësi, po nuk e di, kjo loj mund tjetë e barabart, por mund tjetë edhe një loj parafinali e kështu që ka me... Cilja ekip që fiton, mund tjetë ndoshta dhe fitusi i kampionatit. Ju falenderojmë shumë profesor që ishtë me ne, edhe pse ju jeni shumë racional, ne do vazhdojmë t'jemi racional për disa koha akoma. Deri sa të mbaroj në fakt kjo Euro 2024, unë dhe Shkodrani do të rishijemi së bashku me të gjithë ju ditën e hënë. Në fakt e kemi ndryshuar orarin, e kam fiksin që ta them në 22:30, s'po e them se kemi ndryshuar. Edhe një javë, jemi në 21:25. Një javë, 21:25, kaloni mirë, natën e mirë të gjithëva. Faleminderit. Natën e mirë.